Bosjerja Shkodrane Elcilita Sela do të jetë pjesë e delegacionit shqiptar që do marr pjesë në lojë olimpike rinore që do zhvillohet në Buenos Aires të Argentinës gjatë muajit të ardhshëm. Këtë të drejtë ajo ka fituar që nga pjesëmarrja në kampionatin evropian gjatë muajit prill të këtij viti, medalja argjende fituar në të kompeticion i dha asaj mundësinë të merrte pjesë në botëror, por edhe në lojë olimpike rinore. Padyshim që kjo do jetë diçka shumë pozitive për Selain, sepse mbi të gjitha fiton shumë eksperiencë në të tilla aktivitete, por jo vetëm kaq, sepse 18 vjeçaria do të tentojë të bëjë aty më të mirën e saj. Në botërorin e muajit të kaluar ishte shumë pranë medaljes e natyrisht këtë gjë do synojë në gjatë do zhvillohet në kryeqytetin Argentinës nga data 6 deri me 18 tetor. Sela do jetë pjesë e delegacionit shqiptar që do marr pjesë në këto lojra bashkë me atletin Relaxa Dauti, boksier Muhamet Çamili, peshngrinësin Antonio Luli dhe notarin Kati Rok, por nëse sportistë të tjerë do marrin pjesë në këto aktivitet me ftesa, boksieri Shkodrane ka fituar vetë këtë të drejtë me rezultatet që ka arritur. Trajneri Said Mirkuçi: "Gjithnjëherë shpresoj se kemi të bëjmë një sportistë elitare që meriton më shumë vëmendje, sepse ajo do ndërrojë sërish Shqipërinë në medalje. Kariera saj ka nisur në mënyrën e duhur e tashmë duhet të presim se çfarë do dhurojë në lojët olimpike rinore."